E bëj shumë rrallë, po sot, mas shumë kohe, kom dalë vetë me ble diçka. Kështu që, po ju tregoj se qa kom ble. Unë nuk muj me shku në Albi e mos me hinë Zara Home. Edhe nëse s'kom me ble kurgjo, s'ka lidhje, unë i du krejt dyqanet që kanë sene për shpi, do të me hinë gjithë qysh, veç me kqyr edhe me gjithë në sen. Çka po du diçka me gjithë për banesën tonë, që një kohë shumë gjatë, kom qef që në banesë marrë vera e mirë. Zakonisht i blej qëta Airwick-at, këta sprayat të zakonshëm, ose i kom ble ata qirat që kam bërë semen. Jo harrova, po ju tregoj çto, sa qira kanë janë shumë të mirë. Po që një kur nuk i kom ble ata, kështu që sot në Zara Home veç kqyra të aromat, edhe më pëlqyn dy prej tyre. Tash t'i marr, t'i provoj për një kohë dhe masnej më shoh nëse më me vazhdo ose jo. E para është që kjo. E ka erën citrus peach. Ka limon, ment, portokall, pjeshk, çaj, fiq, edhe dhe farfarash paska. Më do shumë aroma e mirë, tash kur t'i qes, e shoh se sa rren edhe sa shpërndohet në për hapësirë. Përveç kësaj e mora edhe një tjetër, që nuk është që patën shumë shumë dallim, po edhe kjo më pëlqej shumë, kjo që kjo. Tuberose. Edhe kjo më pëlqej shumë. Ta shohim që janë se pak të shtrajta kenë. Ndoshta me investu për diçka të mirë për shtëpi. Në më nalë Oysho, në fakt arsyeja pse shkova sot ke bashkë për me shku në Oysho, edhe me ble do tesha për ushtrime, se i kam vesh një parë, që ato për laj, për veshi, për laj, për veshi. Mas pari, do qorape i mora, se unë i kom marrë dy palë, po i kom marrë veç gjata, nuk kom marrë të shkurta. Ato po ndodhë që po ma nxejnë shumë kohën, kështu që shto po besoj kanë me konë pak më të përshtatshme. Qëta s'ka nevojë me shiku. Edhe shkova për me marrë ma shumë, po përfundova veç me një palë, i kom marrë qështu ceza prap, edhe ato që i kam i kom ceza, po këto janë kështu capri, të shkurta deri për fundi gjurit. Kom bler diçka në H&M edhe në Zara, po i kom shti dyja qëtu. Në Zara kom marrë qëtë setin, për mua është shumë e rëndësishme me ndi rahat, edhe që kjo më pëlqej shumë. I ka edhe pantollat. Edhe ke pa disa ngjyra, edhe një ke edhe me vija, po që ato hitë se di që shrën, për të më shku me provu. Se u lodha pak në isho, kështu që nuk i provova. As këto nuk i provova, e shpresoj kanë më nejtë mirë se këto gjana nuk është që ka rëndësi fort. Edhe qëtu kem, në H&M. Qëtu janë pijama, nightwear, amo kenë, kështu goxha të holla janë, po kenë shumë bukura. Qëtu. Kështu. E që kjo ma morë zemën. Më do kështë shumë e bukur. E ka qëtë që janë sa të bukura. Shumë, shumë e bukur. Qëtu janë krejt që kom ble për sot. Se keni në aromë të mirë për shtëpi që ma preferoni, tregomni në komente. Edhe nëse i keni provu këto dyja që i kom marrë, prapë tregomni në komente. Hajde pushi shtu. Hajde se erdhi Janushi. Unë edhe Janushi ju përqafojmë. Mua.